sendet nuk matën me moshë, por sendet matën me menquri, matën me aftësi, përket kur u zgjodh halife I muslimanve Omar ibn Abdulazizi, hien njerëzit që t'ja urojnë udhëtsin dhe filluan të flasin, dhe ishte një fëmijë që ishte në mesin e tyre që të fletë. Omar ibn Abdulazizi ju dretuaj dhe I tha, lenja rendin atyre që janë më të vjetër se ti, ta ja emirul mu'minin, o udhëtsi besimtarve, ti shkon çështja me vite dhe me moshë, kishte merituar dikush tjetër që të jetë udhëhec I muslimanve, se ka njerëz më të vjetër se ti, por të kanë zgjedhur pse je më I drejtë dhe pse je I mirë. Kështu, atë që e gjen në liçen, nuk mund ta gjesh në deti. Mos mendo pse deti është I thellë dhe ka pasuri të jashtëzakonshme, por ka në liçen që s'mund ta gjesh në deti. Përket, mos I nënvlerëson njerëzit. Se din ti se shka ka të aj, apo shka posedon aj.